Shpopullimi ka prekur dhe fshatin Babice Vogël, vetëm 4 km larg qytetit të Vlorës. Nga 150 familje që kanë qenë më para, sot kanë mbetur vetëm 80 familje, ku pjesa më e madhe e tyre janë të moshuar. Banorët shprehin për sy televizion se largimi i të rinjve ka ndikuar për shkak të ekonomisë, çka e detyruar ata të largohen nga fshati. Shpopullimi ka prekur edhe fshatin Babice Vogël, e cila ndodhet vetëm 4 km larg Vlorës. Nga 150 familje që jetonin dikur, sot numrojnë rreth 80, duke u përgjysmuar. Banorët e vetëm që kanë mbetur në fshat janë kryesisht të moshuar, pasi të rinjt janë larguar në emigrim. Banorët thonë se fëmijët e tyre janë larguar prej vitesh nga fshati për shkak të pamundësisë ekonomike. Dhe fshati që kishte ri, kishte gjithë, na që kanë ngelë vetë moshatarë, s'ka më. Ekonomia, ku ka punë të në Itali gam, të katër. Është fshatë 150 shtëpi. Familje mund të jenë 80-90, të rritë kanë ikur disë. Kisha këtu djalin. Së mure, bëjmë, kush do më përzën brapa më hospital me i burë që kam të paralizua brenda? Ata shprehen se do të donin që fëmijet të tyre të jetoni në Shqipëri bashkë me ta, por për shkak të kushteve të kuqia ekonomike, i kanë detyruar të braktisin fshatin e të largohen në emigrim. Banorët thonë se jeta në fshat është e vështirë dhe për ta, pasi jetojnë me pensionet e ulta dhe një pjesë të tyre meren me bakti.